Jam dal këtu për lat qendër, ke shtëpia e Fran Dodës që unë kush e di sa herë kam marrë të Frani, sot nuk jeton më as bashku me gruan fisnik, njerëz të shkëlqyer, kulla ku është luajtur një nga filmat e parë fare përse bie kjo davullë, një kull legjend, rreth 200 vjeçare, kemi bën aktivitet turistike me radhë, por tani nuk e di nëse rrin ma, po me sa duhet kur hikin moshat e vjetra që janë legjenda dhe ikonike të këtyre vendeve, duket sikur edhe kullat fillojnë të bien. Mirë po, e di pse u ndalja. Për një gjë, unë pash sot, do t'ja u jap sot, në fund të kësaj, do t'ja u jap si material, pash një djalë të ri i cili 20 vjeç iku në emigracion, më duket se është nga zona e Myzeqes, do t'ja u përcjell saktësisht, dhe ka punuar 13 vjet. Pas 13 vjeç kthehet në vendlinje. Kthehet në vendlinje dhe bën një arë të madhe me rreth 18.000 pemë sheg. Mirë po kjo po më kujtonte edhe këtë punën e shkëlqyer që u bë para disa viteve nga miku im Nikol Sulejmani. Unë pa ta biseduar dhe kjo heci shumë mbar disa kohë. Ajo lloj ose po them fara e shegës në zonë që flas tani që ka bërë këtë djali ishte izraelite, nuk e di ç'a lloj ka qenë, sepse pati një problem. Pikërisht në prill, po harri para 7-8 viteve, ra një borë, po hese shumë mirë si frut i shkëlqyer dhe ra një borë që e kapi në momentet e lulëzimit. E kapi në atë moment e shkatroi të gjithë të parkun e madh deri atje në fund. Një gjë e shkëlqyer fare dhe hiku një nga bizneset më të mira që do ishin mirëditë dhe më solide, sepse gjithë prodhimi do të merrej, do përpunohej dhe ishin bërë kontrata sidomos me Greqinë, kërkohej nga Greqia, por edhe nga shtetet tjera. Unë do ta sjell pak atë që ta shihni mirë ç'a lloj shegësh ka mbjellaj. Pra sheg far izraelite, por kam pa është edhe një sheg e zezë. Ai prodhim është i mrekullueshëm. Do shihni rrëfimin atij djalit, është e mrekullueshme dhe me një treg solid. Për ta mbyll këtë pjesë tu, duhet të them edhe këtë. Okej, Mirdita ka nevojë dhe të jep shumë mundësira për vreshta, për pemtarie, për me radhë. Po nganjëherë jo të gjithë duhet sulmojnë vetëm vreshtat. Për shembull shega, siç e ka bëu ai djali atje, mund të ishte Mirditë, se ky është një habitat, është në habitatin e vet kjo këtu. Pra dështimi ka qenë ajo borë për fatin e keq, sepse sot do të ishin maunet këtu duke ngarku shega prej këtu, ose muke kjo kulla simbolike në kryqëzim rrugës këtu. Do të ishte kjo ferma e shegës, ja si e ka bërë këtu, që në atë kohë, pra që kishte filluar dhe mund të ishte me makineri përpunuese, pra mund të përpunoj këtu mbrenda Mirditës malli për të bërë gjitha gjërat në produkte që bëhen me shegën dhe sot duke nxjerrë jashtë vendit. Diçi pra atë se më ka pëlqyer pafund i rri prap ides, jo vetëm me dokra folklorike, patetike, politik. Du të flasim për punën dhe unë kam shumë qejf kur shoh njerëz e punës dhe kur i përcjell për publikun punët e tyre, modelet e tyre të jashtëzakonshme që duhet të jenë frymëzim për gjithë shqiptarët. Kjo është ëndra ime, e bën realitet në tokën shqiptare. Kjo që do të dëgjoni tani është historia e një djali të vogël i cili në moshën 13 vjeçare emigroi në Itali. Pasi punoi atje në ndërtim dhe pati eksperienca të ndryshme, 20 vite më vonë, ai u rikthye në vendlindje, në luz të vogël të Kavajës për të mbjell sheg izraelite, plot 18 hektar. Jetoj në Itali, njofta ca shok izraelian, edhe merreshin me bujqësinë. Më thanë që bujqësia është i gjë e bukur. Pak, po nuk të le kur pa gjë. Bohen sipërfaqe ke 18.000 bim, viti 4 që jemi në prodhim. 7-18 toni kemi bë. E gjithë shega e luzit të vogël shkon në shtetet e mëdha të Europës, si Zvicra dhe Gjermania. Edhe pse ky plantacion është fare i ri, ka vetëm 5 vjet, Festimi thotë se kjo sheg është tepër cilësore pasi këtu përdoren 0 pesticide dhe plerimi bëhet vetëm me lëndë organike. Për të rritur këto pemë, këtu mund t'jenë huth me fjalë mbi 400-500 kamiona ple lope, duke pastru stallat me fjalë, duke marrë në për stalla, më thoshin
ti ke lujt menç. Shege luzit vogël shkon me fjalë në Kosovë, Maqedoni, Suedi, Itali. Në 19.000 rënjë sheg, më e veçanta është pikërisht kjo parcel, sepse është e mbjellë e gjitha me varietetin viola, ose siç njihet ndryshe shega e zezë. Kjo është më e veçanta në Shqipëri jo vetëm për nga ngjyra, por edhe për nga vetit kurative, sepse ajo ka fuqi të zhvillojë trurin e fëmijës që në barkun e nënës.